Dhe tani do të vijmë edicionin me një lajm interesant, reperi Gold Ag në ditëlindjen e së birit në 28 nëntor ka mundësuar furnizimin me ujë të disa banorëve në Indonezi. Jo, Sato, duati ka. Menaxheri i Gold Ag i ka bërë dhuratën më të bukur reperit për ditëlindjen e parë të djalit të tij, i cili më 28 nëntor mbush 1 vjeç. Granit Hyseni ka ndihmuar në furnizimin e një vendi të varfër në Indonezi me ujë. Këtë lajm e ka bërë me dije vetë reperi përmes një postimi mjaft emocionues në Instagram. Gold Ag ka ndarë një video që është realizuar gjatë punimeve për hapjen e pusit, ku është vendosur emri i të birit Gueril, pasuar nga emri i reperit Arjan Agushi.